A ishtë një baba në fund të 20-ave, i rregullt, i përkushtuar dhe pak rëmujagji, që mendon se vendosa i në familje, kur në fakt, vendosa jo, e shoqe e ti, e cila është ta që menqur, sa të bëjt të besoj të shoqen se vendosa i. Në fakt edhe kohën se kur do të vinin ata, e vendosja jo. Ata janë një djalë rreth 20 vjeç, edhe një vajzë 5 vjet më e vogël se ai, që grinden gjithmonë, siç bëjnë një motor dhe vllaj që duen shumë. Në fund fiton ajo. Ata kanë një xhaxha që është po aq fëmijë sa ata. Ai jeton me tëmën, nën Minën, që sikurse kuptohet, është edhe ëma aty burrit në fund të 40-ave që mendon që vendos ai ndërkohë që vendos shoqja që madje ka vendosur se edhe kur do të vinë ata, që janë vllaj motor dhe që grinden siç u takon një vllaj dhe motrë që duen shumë edhe që kanë një xhaxha që është po aq kalamasa ata që i ka sjellë në jetë nën Minja, që është gjithashtu nëna e aty burrit. Ah, po, e tham dy herë këtë. Ata janë familja më e zakonshme në Shqipëri. Familja Kuqezi, nga 1 janari në Trinë.